Prej një tetorit në portin e Durrësit ekziston edhe zyra doganore e Kosovës, përmes së cilës mund të zhdoganohen të gjitha mallrat që kanë si destinacion Kosovën. Ministrja e Financave Delina Ibrahimaj dhe homologu i saj Kosovës, Hekuran Murataj, inspektuan sot këtë zyrë, ndërsa Ibrahimaj tha se kjo është një arritje mjaft e rëndësishme për rreth 1040 subjekte private në Kosovë, ku u krijon këtyre të fundit lehtësi të shumta dhe ulje të ndjeshme kostosh. Do të sjellë në një rritje të numrit të bizneseve të Kosovës që përdoren portin e Durrësit, qoftë në import dhe qoftë në eksport. Ajo që do ta ngrë gjithashtu në një nivel tjetër është projekti ynë përbashkët për portin e Durrësit dhe për portin e Thatë të Prishtinës dhe gjithashtu për hekurudhën që do të lidhë të dy porta. Ndërsa për homologun e saj kosovar, zhdoganimi i plot i mallrave i jep më në fund Prishtinës zyrtare dalje në det. Me investimin që do të kryhet për ndërtimin e portit të ri të mallrave në Porto Romano dhe lidhjen hekurudhore mes dy vendeve, Durrësi kthehet në një port strategjike për gjithë hapësirën shqiptare. Ti jam i dis dy vëndeve të rritet, që ne të heqim gjdo barjerë, jo tarifore dhe tarifore, me qëllim që të arrim një nivel tjetër të bashkëpunimit ekonomik ndërmjet dy vëndeve. Porti Durrësi tashmë me hapjen e zyrës së doganës së Kosovës, kthehet në portën unike hyrëse për sipërmarrjen kosovare në kuptimin e kontrollit doganor.